Aktualisht, gjykata e rreth e gjyqësorë Durrës, pavarësisht faktit se ka në organik 17 gjyqtarë, në organikën e miratuar, ushtron aktivitetin e saj me 15 gjyqtarë për vitin 2018 dhe ndërkohë për vitin 2019 organika pritet të zbresë në 14 gjyqtarë. Ky numër në fakt nuk i përgjigjet ngarkesës së çështjeve që shqyrton gjykata, e cila vit pas viti ka ardhur në rritje. Dhe jemi në pritje të miratimit të hartës së re gjyqësore nga ana Qeverisë së Lartë Gjyqësore, duke pasur një pritshmëri që numri i gjyqtarëve të rritet ndjeshëm. Kjo pasi ne vlerësojmë që në një përllogaritje të afërt, çështjet që ne trajtojmë në vit, të cilat janë rreth 8000 çështje, të jenë të tilla që mund të përballohen nga të paktën dy fishi numrit të gjyqtarëve që ne kemi në organik. Mund t'ju them se mesatarisht një gjyqtar për vitin 2018 ka shqyrtuar rreth 450 çështje, dhe ndërkohë numri seancave që zhvillohen çdo ditë është tepër i lartë. Pra ne zhvillojmë rreth 170 seanca çdo ditë, që do të thotë që mesatarisht një gjyqtar ka 10 deri 15 seanca gjyqësore në ditë, çka ndikon ndjeshëm edhe në cilësinë dhe shpejtësinë e gjykimit, por nga ana tjetër edhe në menaxhimin e infrastrukturës, sallave të gjykimit dhe realizimin e një drejtësie sa më transparente dhe efektive për qytetarët.